Ce s-o bucur? Refac draga-i și acest rodicu, Naim Krasnici, Skender Hossi, Sali Bitici, haide să am răbdat. Mare. Haide. Haide. Moravian, Moraviane, Moravan, Moravian, Moravan, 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 Depois me desce na zona de ti.
prieteni, sunt băi omeni. Se shumë kush nuk e ka di që në kushtetim, gani, apo në tërgët i qa, e pse më rëndo sa autori a dali këse kome, e kësë bëjke zhokin njëri shka. Jo, shumë në kërdes, shumë në kërdes, nuk të pëllohet, për në shmedje malë, edhe për ato, edhe për qera, s'kajtë me kultur, jem, e shprejt, ka shumë, sidomos me rrethet e kantarve, dihet dhe e kanë ditë që autori i këngës e cila ka mbi 3 dekada jetë është Syl Bajrami që e ka shkruar në tekstin. Por shumica këtu që janë pranishëm nuk e kanë ditur dhe do t'i shpreha një mirënjohje të shkajshme autorit të këngës Syl Bajramit i cili 3 dekada më parë në mënyrë shpirtërore e ka bo për bashkimin e kombit, sepse i ka tërheqë të gjitha paralelet, të gjitha vizë, i ka tërheqë për bashkim. Dhe kjo këngë, për këte arsye, pikrish për këte arsye, është bërë hit dhe është hit të gjitha kohrave, deri në ditën e realizimit të bashkimit kombëtar. Syl përkëzoj ty e përkëzoj gjithë këntarët, ata që se cili prej tyre ka këndu edhe këndojnë me shumë dashuri e me shumë përkushtim. Faleminderit. Faleminderit, Gjani. Unë krej që ka muj me thonë, një falenderim vlaznur nga thelësia shpirtit për gjithë ata që kanë pëlqy, për gjithë ata që kanë këndu, për gjithë ata që duke harrojnë e këndojnë prapë, gjë tjetër mu nuk nduhet. Faleminderit shumë. Faleminderit për gjithë ato. Disë bardhë, el koha me përfondu. Jam maj mirë i kur fillaj. Jam maj mirë i kur fillaj. Jam maj keqë i kur thonë duhet me përfondu. Po, këta kantarët jenë qitu. Që të ka këndashën me të një unikon, tash jashtë me e, unë e pëmbylli. Jam dy përfondime, jam dy mbyllje, një është mbyllja që e bo kë, dhe e dy të amë është mbyllja që e bojnë këndarët. E pra, ju e kini fjallën në temën e kështë.
treba. Hajde, hajde, bomši. Ti kërkoj një përshëndetje, ti kërkoj një fjalë, jo pse është miku imi, po pse është një njerëz që është në një institucion shumë të rëndësishëm të kulturës, të përshëndetimisë kulturore, që është të bërë punë jashtëzakonshme, për të ruajtur, për të shpëtuar ajo që është parashdukjes, për të munduar të restauroj ajo që është dëzhdukur e dëmtuar, profesor doktor Skender Asani, drejtor i Institutit Trashëgimisë Kulturore të Shqiptarëve në Maqedoninë e Veriut, që ka sot i shkupin. Bravo. Vizoj rastin të përshëndes gjithë dhe këtu që jeni prezent. Unë vim nga kryqendra shpirtërore shqiptarëve Shkupit, që gjithçka që ka fillu këto kulla ka përfundue në Shkup. Dhe gjithë këto burrat, edhe drenicës, edhe krajinave tjera, të cilët janë kalitur në këto kulla, nuk kanë qenë vetëm universitete, po kanë qenë edhe kushtrimi, çdo për çdo kryengritje e çdo gjë që ka ndodhur, ka përfunduar në Shkup. Dhe unë ndjek në si që ja gjindem në mesin e juaj, sepse nuk kemi mundësi të ndryshme që ne të rikthejmë historinë ku shumë burra janë kalitur dhe kanë ndërhyer popullin. Por me që i takon ditës plisit, unë dëshiroj vetëm të ndaj vetëm një segment nga ajo që u tha nga shkrimtari i madh Buzhala, që e tregoj se rënjët e plisit kur kanë qenë, si kanë qenë periudat e ndryshme historike, po unë du të ceki vetëm një element. Pas shpalljes pavarësisë, ne unë damë, u coptuam, trevat verilindore mbetën në okupimin Sërboslavë. Dhe që nga jo periudë kohore, rezistenca ka qenë me plisë në kohë. Dhe punën e parë që kanë bërë edhe sërbët, por edhe bulgarët, ka qenë t'ja hekin plisin. Sepse plisi ishte kushtrimi, ishte rezistenca, ishte ruajtja e tokës arbërore këtu në këto treva. Dhe jo rastisht në trevën e sotme ku kanë qenë bulgarët gjatë vitit 1914-18, por edhe 21-25, punën e parë që kanë bërë ja kanë hekë plisin. Dhe që nga jo periudhë kohore, në krahinën e Shkupit, Kumanovës, Karadakut, Gjilanit, derin Perizaj, ja kanë hekë plisin dhe i kanë vendosur kapelat e zeza që edhe sot e kse dite i mbajnë që nga jo periudhë kohore. Por, unë të them diçka se ne po e zhvillojmë një projekt të madh të cilën na i ka dhënë i madhi Ali Ahmeti nga Maqedonia, që t'i hulumtojmë arkivat e ndryshme që çdo kontributi, çdo shqiptari që ka dhënë që nga viti 1925 e te vitin 1999 të tek në pak, sepse ne kemi qenë vazhdimisht në rezistencë, në luftë, dhe çdo luftë harrohet kur vjen lufta tjetër. Dhe ne këtë detyrë e kemi marrë dhe kemi, i kemi zbuluar kontributin e çdo organizate dhe çdo shqiptari në çdo cep
të treba me verin i dore, por jo vetëm. Çdo shqiptari në botë që ka dhënë një kontribut për shqiptarinë e kemi nxjerrë në pa, dhe ne me votimet e ndryshme që do t'i shpalosim, do t'i nxjerrim kontributin e çdo shqiptari që për fat keq është haruar. Dhe jo rastisht, para disa ditëve, ne dorëzuam Institutit për Krimeve Gjenocidiale të Serbisë që i ka bo gjatë vitit 1998-99 450 fotografi për gjenocidin e kryer nga arkivat, jo nga fotografo apo diçka nga rruga, por nga arkivat. Dhe ne do të vazhdojmë të shpalosim gjithë historinë tonë të lavdishme. Dhe unë ndjej knasi edhe njëherë që jam në këtë konak, në këtë manifestim, sepse vetëm duke bajt këto manifestime ne ruajmë traditën, sepse nuk e kemi armiq ma vetëm atat që na dojnë keqen, por e kemi edhe globalizmit i cili për na troket në detet tona. Dhe bajtja e kësoj tradite do t'i rezistojmë edhe armikut më të ri që e kemi pranë. Faleminderit. Thank you.